Jemi në intervistën e dytë në Start, ku do të flasim në lidhje me sfidat e biznesit të rinë në Shqipëri. Për të folur për këtë, kemi të ftuar në studio ekonomistin Fjordi Përnaska. Mirëserdhët. Mirësi u gjeta, kënaqësia ime. Në fakt, do doja ta nisja nga një pyetje që rrjedhimisht më vjen edhe prej faktit që jeni një sipërmarrës ndër të tjera, pavarësisht faktit që jeni ekonomist, jeni edhe sipërmarrës. Të marrësh iniciativën për të hapur një biznes të ri në Shqipëri, sa e vështirë është? Tani, praktikisht është shumë e vështirë të hapësh një biznes kudo. Por në një treg të vogël si Shqipëria, vështirësitë janë edhe pak më të mëdha. Kështu që këto vështirësitë që janë të mëdha për sa i përket tregut vogël, duhet të kontrastohen me lehtësira të ndryshme fiskale dhe incentiva të ndryshme për sipërmarrësit që të hapin biznese në një treg të tillë. Gjëja e parë që është vështirësi kryesore, e cila haset nga sipërmarrësit e rinj dhe nga sipërmarrësit e huaj që duan të vinë të investojnë në Shqipëri, është paqëndrueshmëria dhe pasiguria e sistemit fiskal. Pra ndryshimet e shpeshta që kemi në taksa i bëjnë sipërmarrësit e rinj që të kenë një vështirësi të theksuar për sa i përket planeve afat mesme dhe sidomos atyre afat gjata për një plan biznesi. Ndërkohë do doja t'ju bëja edhe një tjetër pyetje. Çfarë ju shtyu për të hapur një sipërmarrje tuajën dhe pse jo të mos punonit në një kompani apo në një institucion shtetëror? Tani gjëja kryesore për sa i përket iniciativës të hapurit diçka të re, është që duhet ushqyer në maksimum në një ekonomi të caktuar. Pra, shtetet që kanë pasur zhvillim më të theksuar kanë qenë ato shtete që kanë nxitur më shumë sipërmarrjen dhe sidomos iniciativën private për krijimin e vlerës nëpërmjet strukturave të ndryshme që nuk kanë lidhje me punësimin diku. Gjëja kryesore që i lidh sipërmarrësit për të gjeneruar një ide është dëshira e madhe që kanë për të kontribuar pozitivisht në shoqërinë ku operojnë. Dhe kjo lloj energjie është shumë e vështirë për të mos tu kanalizuar në krijimin e diçkaje të bukur e cila krijon vlerë edhe për publikun. Fjordi, mendoni që të rinjtë shqiptar e kanë të vështirë të eksplorojnë në sipërmarrje në vendin tonë? Ka vështirësi të ndryshme, pasi dihet që sipërmarrja është një sfidë nga shumë faktorë dhe interdimensionale, pasi çdo gjë duhet bëhet vetë nga sipërmarrësi, sidomos në fazën e parë, ku vështirësitë janë shumë më të theksuara. Dhe gjëja që e vështirëson akoma më shumë situatën është mungesa e strukturave që suportojnë sipërmarrjen dhe monitorojnë ato në kohë reale. Për shembull, në vende më të zhvilluara kemi struktura private si dhe shtetërore, të cilat janë të posaçme për t'i suportuar sipërmarrësit në fazat e tyre të para dhe për t'i monitoruar dhe për t'i ndjekur që të arrin aty ku duhet nëpërmjet një monitorimi konstant edhe një suporti dhe mentorshipi gjithashtu të vazhdueshëm. Gjë që ne këtu nuk e kemi. Këtu do më thënë ka shumë hapësirë për përmirësim dhe ka shumë hapësirë gjithashtu edhe për struktura të reja për të ngritur sidomos private për të suportuar biznesin, pasi për një sipërmarrje të re vështirësitë fillojnë që të gjërat teknike, tek gjërat e gjetjes tregut dhe të krijimit të produktit pastaj që janë shumë më të komplikuara se ajo. Sa të vështira janë këto? Sa duhet të punosh, të ulumtosh për të gjetur pikërisht këto? Sa po përmend? Tani praktikisht gjëja më e vështirë për një sipërmarrës është koha, sepse është përherë një sfidë me kohën. Çdo gjë duhet të jetë sa më e mirë bërë dhe është ajo shpreha e vjetër që thon bëje mirë, bëje vetë. Dhe sipërmarrësi e ka më shumë se të gjithë tjerët këtë lloj, le të themi, tendence që gjërat t'i bëj gjitha vetë, edhe kjo e vështirëson shumë më tepër situatën. Ndërkohë do të t'ju bëj një tjetër pyetje që në fakt mund ta vëmë re dhe është deri diku e dukshme. Bizneset që janë të reja e kanë më të vështirë për t'u përshtatur me tregun sesa ato që në fakt kanë kosha ngritur ose kanë krijuar tani më klientelën e vet, kanë krijuar vendin e vet në bizneset shqiptare. Si ndikon kjo pjesa e të shënit sipërmarrje e res, cilat janë vështirësitë më të mëdha? Tani normalisht sipërmarrësi i ri ka më të vështirë që të gjej treg, pasi do i duhet kohë që të gjej klient të ri dhe treg të ri për të qitur shërbimin ose produktet e veta. Ndërkohë që një sipërmarrës i vjetër, një kompani e madhe e ka gjatë tregun ekzistent dhe vazhdon me atë treg dhe e zgjeron. Por avantazhi i sipërmarrësit të ri është që nuk është i lidhur me të shkuarën, pasi nuk ka një të shkuar dhe është i gatshëm që t'i përshtatet kohërave dhe të cilë një ofertë ose një produkt shumë më të mirë për tregun. Ndërkohë që sipërmarrësi i vjetër për herë ka tendencën që të vazhdoj me ofertën e vjetër dhe mos përmirësoj ofertën lidhje me ndryshimin e kohërave. Pra nga ky sens ka mundësi që një sipërmarrje e re të vi edhe me përmirësime në raport me ato që ka qenë më parë një biznes i tillë i të njëjtit lloj, po mund të jetë më i mirë se ai vjetri. Patjetër, sipërmarrja e re është ajo që e sjell inovacionin.
Zakonisht e vjetra e ka shumë të vështirë t'i nevojë. Edhe çfarë ndodh? Kur kemi shumë supermarje të reja, të vogla, të vjetra që e kanë më të vështirë t'i nevojnë vetvete, çfarë bëjnë? Kanë një strategji që përpiqen të blejnë supermarje të ndryshme të reja dhe t'i integrojnë tek struktura e vet. Kështu që ky është një oportunitet tjetër për supermarjet e vegjël. Në fakt, më lind një pyetje që ka të bëjë me punësimin. A është tregu shqiptar për momentin, po themi, në një krizë për të gjetur punonjës? Është vështirë, është një nga sfidat kryesore që supermarësit po përballin. Dhe faktikisht, gjëja që është pak shqetësuese, është fakti që tendenca është në rritje e largimit të personave, sidomos atyre që janë profesionistë, që duan të ikin jashtë Shqipërisë. Edhe ne kemi pasur një sfidë shumë të madhe për sa i përket këtij kontingjenti, pasi sidomos për proceset të cilat janë të specializuara, ti ke nevojë që të gjesh punëtorë dhe persona shumë të profesionalizuar në atë fushë. Por tendenca është për herë në rritje me dëshirën që kanë për të larguar jashtë Shqipërisë. Edhe ky është një problem shumë i madh i cili duhet të fillojë të zgjidhet dhe të jepet një zgjidhje. Patjetër, sepse është një efekt jo i mirë për të ardhmen. Dhe sidomos vështirësive që i jep supermarketeve si të mëdhaja dhe atyre të vogla. Domethënë është një problem social i cili duhet adresuar një mënyrë ose një tjetër, që brezin e ri jo vetëm mos ta nxisim që të largohet, po të nxisim dhe ata që janë larguar që të kthehen në Shqipëri. Pse? Se Shqipëria ka shumë potencial. Pse ka potencial? Çfarë do të bëhej për ta bërë këtë? Po Shqipëria është një vend i bekuar nga Zoti në shumë aspekte, ndryshe nga shumë vende tjera, pse ka një pozicion gjeografik spektakolar, i cili është super strategjik dhe na jep një avantazh konkurues shumë të madh për sa i përket rajonit. Gjithashtu ka një klim shumë të bukur dhe shumë produktive, e cila mund të shfrytëzohet për turizëm, për bujqësi, për biznese nga më të ndryshmet. Ka dhe një force crowd më të lirë se rajoni, e cila prapë është një avantazh i madh për dikë për të ngritur biznesin këtu. Thjesht duhen strukturuar gjithë ato gjëra dhe të jepen lehtësira supermarrjes nga pikpamja e suportit dhe taksave që duhet paguajnë, sidomos gjatë fazave të para, në mënyrë tillë që të tërheqim sa më shumë të huaj dhe jo vetëm të gjithë shqiptarët që po ikin, jo mos ikin, po fillojnë dhe të kthehen dhe të investojnë në Shqipëri. Po nga ana tjetër, po të ndalemi tek pjesa që sapo përmendët, që tregu është i lirë, mund të themi që kjo është një nga arsyet që i shtyn pjesën më të madhe të trinjve të largohen nga Shqipëria. Do duhet krijoheshin kushte më të mira pune dhe pagesa më të mira për t'i rikthyer edhe një herë për të punuar në vendin e tyre? Patjetër, gjëja kryesore që është dëm i një ekonomie, nuk është vetëm problemi kur të ikin profesionistët. Pra ata që ikin punësojnë në një vend tjetër jashtë shtetit dhe hyn një sakrifice shumë të madhe dhe një risku shumë të madh, vetëm për shpresën e një të ardhmeje më të mirë, sepse është shpresa për të ardhmen që i bën ata të ikin. Pra gjëja që duhet rregulluar në Shqipëri është të jepet shpresë për të ardhmen brezi të ri, që të mos ta konsiderojnë një risk kaq të madh dhe të ikin në një vend të huaj larg familjes, larg shoqërisë, larg çdo gjëje, vetëm për të pasur një shpresë për të ardhmen më të mirë, sepse kjo është kosto kryesore. Nëse do të ndaleshim tek sfidat e supermarjeve të reja në Shqipëri, cilat do të ishin ato ndër më kryesore që mund të përmendim dhe që le të themi se i detyrojnë pjesën më të madhe të bizneseve në një far momenti pasi e kanë provuar dhe nuk kanë arritur të nxjerrin fitim apo ta zhvillojnë më tej supermarjen edhe të mbyllen. Sepse ne jemi dëshmitar të kësaj që ka shumë supermarje dhe biznese të reja që hapen dhe vetëm pak kohë pasi kanë nisur aktivitetin vendosin të mbyllen. Atëherë gjëja e parë që është evidente është tregu që është i vogël. Pra, për një biznes që të jetë i suksesshëm, që në fillim duhet të strukturohet që të mos konsiderojë vetëm tregun shqiptar si treg të tij. Dhe sot është shumë e thjeshtë që të shtrihesh edhe jashtë kufive nëpërmjet teknologjisë. Pra, gjëja e parë është që duhet ta shikojnë gjën si të qenurit global, pra shërbimin ose produktin e tyre, ta shtrinë edhe jashtë Shqipërisë. Kjo është gjëja kryesore që është pengesë. Pengesa tjetër që është e konsiderueshme është mungesa e suportit konkret për supermarketet e rinj dhe e incentivave të ndryshme që i japin subvencione supermarketit të rinj për të ngritur idenë e tyre dhe për ta strukturuar, për ta çuar në një nivel tjetër. Pra kjo është një pengesë e dytë. Gjithashtu kemi edhe pengesën e taksave, që taksat duhet të jenë më të strukturuara pro biznesit dhe pro krijimit të vlerës, domos nga supermarketet e rinj të vegjël. Pra duhet të bëjmë një kthim nga fokusi te supermarketet e mëdhenj dhe te supermarketet e mëdha. Nga kompanitë e mëdha duhet kalojmë te kompanitë e vogla. Duhen mbështetur shumë më tepër kompanitë e vogla, sepse janë kompanitë e vogla që japin vlerë të shtuar tregut dhe janë kompanitë e vogla që rrisin standardin e një ekonomie. Nëse do të ndaleshim tek pjesa e taksave, janë më të lehtësuara për bizneset e vogla dhe të reja? Tani relativisht, sepse varet, për shembull, para pak
kohësh ka dalur lajmi që duan të taksojnë edhe profesionistët e lirë, i cili është një lajm jo pozitiv për sa i përket vizionit që duhet ketë Shqipëria për atraksionin e sa më shumë personave, sidomos tuaj. Unë kam shumë miq për shembull që janë edhe tuaj, kryesisht nga Italia, të cilët kanë hapur biznese në Shqipëri, si sipërmarrës dhe si profesionistë të lirë, për të punuar nga Shqipëria për tregje të ndryshme si Italia ose më gjerë. Dhe tani janë shumë të shqetësuar, pasi nuk dinë se si do operojnë me sistemin e ri që mendohet të implementohet dhe me këtë taksë që mendohet të integrohet, e cila në një ark jo vetëm afat gjatë, po dhe afat mesëm, është negative. Nëse do bënim një krahasim mes Shqipërisë dhe vendeve në kufi që kemi, cilat do të ishin ato pikat krahasimore që mund vërenim lehtësisht që në raport me biznesin dhe mbështetjen që ofrojnë institucionet ndaj sipërmarrjeve? Gjëja e parë që duhet kemi parasysh është krijimi i një komuniteti i cili të jetë komunitet për sipërmarrësit e lirë, gjë që këtu të lirë dhe të ri, gjë që këtu mungon aktualisht. Pra ne nuk është se kemi një grupim konkret sipërmarrësish të rinj ku ata të përplasen për të gjetur të paktën informacion se si duhet operojnë për krijimin e idesë tyre dhe për mbarvajtjen e aktivitetit. Pra kjo është një gjë shumë e rëndësishme, e cila të paktën në vende të tjera në rajon është më strukturuar dhe krijohen shumë më tepër aktivitete të posaçme për të gjeneruar këtë lloj mangësie edhe për t'i dhënë një suport ekstra, qoftë psikologjik, qoftë mbështetës financiar, qoftë edhe për sa i përket pjesës këshillimore sipërmarrësve të rinj, që jo vetëm mos stepen, por ata që e kanë iniciativën dhe ata që e kanë edhe guximin për të marrë riskun përpara, të kenë një suport ekstra dhe të ulin riskun e dështimit, sepse risku i dështimit është shumë i madh për sipërmarrësit. Kështu që gjëja e parë që duhet kemi parasysh është të krijojmë një hapësirë sa të komunikuar me njëri tjetrin, apo edhe për të marrë këshillim. Jo vetëm për të komunikuar me njëri tjetrin, pra komuniteti është shumë i rëndësishëm. Pse? Sepse ndahen probleme të ngjashme dhe mund të mësohet shumë nga eksperjenca e tjetrit. Por këshillimi është shumë i rëndësishëm. Këshillimi që fillon nga faza e parë fillestare deri në fazat e mëtejshme të strukturimit edhe të zgjerimit. Kjo duhet të realizohet nga institucionet apo mund ketë edhe një komunitet që krijohet nga vetë sipërmarrësit, të cilën mblidhen, diskutojnë në lidhje me idetë e tyre, sipërmarrjet e tyre, sfidat, problemet dhe gjithçka tjetër? Apo duhet patjetër të jetë një institucion që ta organizojë? Kjo duhet të jetë në kombinim, sepse nëse institucionet nuk e mbështesin diçka të tillë, është shumë e vështirë për sipërmarrësit të strukturojnë ashtu siç duhet. Pra duhet të jetë një kombinim institucional edhe i sektorit privat, të cilët së bashku duhet të krijojnë një komunitet të tillë, i cili vetëm do japi vlerë për shoqërinë. Domethënë është vetëm fitim, nuk ka asnjë gjë për të humbur. Sepse në të njëjtën kohë edhe flasin dhe diskutojnë në lidhje me si mund të përmirësojnë dhe të rrisin edhe ekonominë patjetër. Eksaktësisht. Sepse mendoj që ka dalë deri diku jashtë vëmendjes fakti që bizneset e vogla sjellin edhe përfitime në lidhje me ekonominë e vendit. Patjetër, përfitimet më të mëdha ata i sjellin, pse? Se e para ka më pak njerëz që duan të punësohen. E dyta, krijohet vlerë shtuar dhe edhe për publikun dhe për tregun ka oferta më të lira dhe më të mira. Dhe e treta, krijohet ekonomi mirëqenie për gjithë shoqërinë. Po, duket sikur bizneset e vogla në vendin tonë janë disi të lëna jashtë vëmendjes, sepse fokusi është tek bizneset e mëdha. Janë, dhe nuk është se janë të lëna jashtë vëmendjes bizneset e vogla, po bizneset e mëdha lobojnë shumë fuqishëm në mënyrë konstante, sepse kanë edhe strukturën financiare të tillë, kanë dhe mundësinë për të marrë pjesën më të madhe tregut. Dhe për më tepër, gjëja që më shqetëson për sa i përket taksave të reja që janë negative për sipërmarrësit e lirë, sidomos kjo taksa e re për profesionistët e lirë që mendohet të implementohet, mua e vetmja gjë që më duket si logjik që mund të bëjmë diçka të tillë, është fakti që është lobuar shumë nga sipërmarrjet e mëdha dhe kompanitë e mëdha, të cilat nuk kanë interes që punonjësit e vetë të dalin në vete. Dhe kështu që po integrojnë një taksë profesionistit lirë, i cili mendohet mirë para se përpara se të vendosë të hapi biznesin e tij. Kompania ku punon. Pra është një mënyrë e bizneseve të mëdha për të mbajtur punëtorët në vendet e punës. Unë ashtu e logjikoj, nuk më bën asnjë logjik tjetër gjëja. Nëse do të ndaleshim tek sektorët më të mirë për të nisur një sipërmarrje në Shqipëri, cila do të ishin ata? Sektorët më të mirë varet, domethënë nga industria, por kemi një tendencë në rritje të sektorit teknologjik, i cili ka potencialin më të lartë pasi shtrihet shumë më thjesht jashtë kufive, pra tregun e ke jashtë Shqipërisë, ndërkohë që për sa i përket industrive tjera më tradicionale, dihet që është bujqësia, turizmi, edhe struktura tjera të ndryshme të cilat
na japin mundësin që të shpalosim më së miri pozicionin gjeografik që Shqipëria ka, klimën edhe forcën e lirë të krahut. Po nga ana tjetër tek teknologjia kanë përshtypjen që do haseshin edhe vështirësitë më të mëdha për ta zhvilluar si biznes. Vështirësi ka, po edhe nuk ka. Domethënë janë të dyja anët, sepse gjëja më e komplikuar për sa i përket zhvillimit të një startupi, le të themi, ose një kompanie të re teknologjike, është pjesa fillestare e integrimit dhe e krijimit të teknologjisë. Në rast se kjo krijohet, mundësia për të gjetur treg jashtë Shqipërisë është shumë e lartë, sepse mund të shfrytëzohen edhe potencialet që Shqipëria ka, mund të shfrytëzohet edhe kostot më të lira që ne kemi duke punuar nga këtu, dhe mund të krijojmë një ofertë shumë kompetitive edhe për tregun e jashtëm. Në këndvështrimin tuaj, a ka supermarje të cilat kanë sukses edhe sepse tregu ka nevojë për to? Patjetër, këto janë supermarjet që janë më të suksesshme, sepse ti kur e nis një supermarje, pyetja kryesore që duhet i bësh vetes është çfarë nevoje po përmbush. Dhe sa më madhe të jetë nevoja që po përmbush, aq më i madh është edhe suksesi që do kesh me supermarjen, se kërkesa do jetë më e lartë si rrjedhim. Por pjesa inovative, e cila është një pjesë e cila duhet stimuluar në një ekonomi, sidomos në një ekonomi të vogël, është më me risk të madh. Pse? Sepse aktualisht nuk ka nevojë për një produkt të tillë. Dhe këtu duhet futet suporti i shtetit, dhe këtu duhet futet dhe suporti i strukturave të tjera institucionale për një supermarje tre, e cila nuk ka një treg konkret aktual, por e ka tregun në afat mesëm ose në afat gjatë. Këto lloj supermarjesh kanë nevojë për mbështetje dhe për suport. Si mund të mbështeten? Mbështetja kryesore është me subvencionime, pra me projekte të ndryshme, me marrjen pjesë në grante, me mbështetjen jo vetëm financiare, po dhe mbështetjen këshillimore, me mbështetjen me përjashtimin nga taksat për një periudhë dhe për një fashë caktuar, me mbështetjen për suportin dhe për krijimin e një networku dhe një strukture komunitare ku të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, ka mënyra nga më të ndryshme. Nëse do të ktheheshim 2 vite pas në kohë, ne e dim se e gjithë bota, po edhe vendi jonë nga ana tjetër u përfshi nga pandemia. A e ka marrë veten biznesi, a është ringritur dhe ka rifiluar të marrë jetë sërish pas gjithë sfidave që solli pandemia? Shumë vështirë. Pandemia ka qenë një nga goditjet më të mëdha që ka goditur biznesin, sidomos gjatë dekadave të fundit. Dhe ka qenë një vështirësi e konsiderueshme globale, jo vetëm lokale për këtu për ne. Dhe industritë që janë goditur kryesisht janë turizmi, siç dihet, dhe sidomos pjesa e prodhimit për produktet e konsumatorëve të cilat nuk janë produkte të nevojshme kryesore, po janë produkte i qefi. Dhe siç e dim, Shqipëria ka një bazë kryesore të industrisëve të turizmit dhe goditja ka qenë e konsiderueshme dhe pjesa më e madhe e bizneseve që kanë qenë turizëm akoma nuk e kanë marrë veten. Dhe gjëja që ka ndodhur që është negative për sa i përket kësaj gjëje, është që aktualisht kemi një realitet pak të shtrembëruar. Pse? Sepse bizneset që nuk arritën dot të gjenerojnë të ardhura gjatë pandemis, tani që jemi periudën post-pandemis, janë duke vendosur çmime jo reale për shërbime dhe produktet e tyre. Dhe kjo është një problem tjetër, i cili qofse nuk kontrollohet, e egzageron shumë të tepër efektin që do ketë në ekonomi. Cili mund të jetë efekti i rritjes së çmimeve në mënyrë abuzive tek ekonomia? Çmimet abuzive janë problem në vetvete, sepse e para shtrembërojnë tregun, e dyta, gjithë publiku nuk ka mundësinë që ta shijojë një shërbim ose një produkt me një çmim të tillë, kështu që detyrohet që të uli standard në jetesës, detyrohet që mos shkojë fare me pushime për shembull, detyrohet që të shmangi gjërat për cilët kishte bërë plante që kishte bërë një vit më përpara që tani nuk mund t'i përballoj dot. Pra, është më tepër duke qenë se jemi edhe në, po themi, në prag të një krize botërore. Po, me gjithë çfarë po ndodh. Po, kjo është e vërtetë, por nuk mund ta bësh abuzimin e çmimeve në mënyrë universale, sepse duhet një kontroll nga një strukturë institucionale e cila mos ta lejojë që të bëhet kjo gjë. Pikërisht e kjo do doja të ndalesha tek struktura kontrollore sa i përket kësaj pjese, sepse duket se mund të shohim abuzime i vumë re edhe në fillim të pandemisë, si kemi vënë re kohët e fundit që ka le të themi një rritje të çmimeve në mënyrë të konsiderueshme pa asnjë bazë apo pas një mënyrë ligjore. Është e vërtetë. Është e vërtetë sepse problemi është që kryesisht këtu taksohet konsumi në fund. Pra, vendoset një çmim final për një produkt ose një shërbim, i cili përfshin gjithë kostot që biznesi ka dhe në fund fare është konsumatori dhe publiku që e pagon çmimin final. Dhe nuk është se taksohet aq sa duhet
prodhimi dhe pjesa e supermarketeve dhe e kompanive që janë shumë të mëdha dhe gjenerojnë të ardhurat shumë të konsiderueshme. Domethënë, gjëja duhet të spostohet sepse është ajo shpreha që ne e dim, peshku i madh han të voglin. Qofse peshku i madh han të voglin, nuk ka të ardhmë në një shoqëri. Pra duhet kemi shumë pesh të vegjël që peshku i madh mos t'i hajë gjithë paktën. Dhe duke krijuar një strukturë të tillë ku të taksohet më shumë supermarketi dhe kompania e madhe dhe të ketë më shumë hapësirë për peshqit e vegjël, pra për supermarketit e rinj që të futen në treg, do kemi një strukturë shumë më pozitive dhe do kemi një mundësi shumë më të madhe për zhvillimin e vendit. Çfarë do duhet bëhej për të mbështetur më tej supermarketit e rinj? Flas për individët në këtë pjesë. Gjëja e parë duhet ndryshuar, le të themi, fryma aktuale, e cila nuk është dhe aq pozitive për sa i përket tendencës që të gjithë kanë që duan të ikin nga këto. Kjo është një gjë e cila duhet filloj nga struktura shtetërore, e cila t'i japi më shumë shpresë supermarketëve dhe të mos t'i largojë nga vendi jonë, sepse ato janë e ardhmja e vendit. Kështu që nga aty do filloj. Pastaj e gjithë kjo duhet strukturuar me suportet ndryshme konkrete, praktike, për nxitjen e supermarketit dhe për suportin e supermarketëve të rinj për të hapur linjën dhe për të vazhduar biznesin e tyre në një vend si Shqipëria. Dhe duhet parë gjithmonë, sepse ne kemi për herë një diferencë shumë të madhe mes asaj që thuhet që do bëhet dhe mes asaj që bëhet. Dhe asaj që realisht bëhet. Ne duhet qohen vetëm ati që bëhet. Mm-hmm. Zakonisht ajo që bëhet, ajo është realiteti. Realiteti është i tillë. Kështu që gjëja e parë që duhet bëjmë është krijojmë një frym pozitive për supermarketit që të rinë në Shqipëri dhe të sjellin idetë e tyre dhe ato që i kanë jashtë të sjellin në Shqipëri. Për shembull, një tendencë shumë e theksuar është që Kosova ka një avantazh shumë të konsiderueshëm ndaj Shqipërisë. Tërheq shumë më tepër Kosova si përmarrës të huaj, edhe shqiptarë që kanë hapur strukturat e tyre jashtë Shqipërisë, për të pasur një bazë operimi dhe në atë vend, se sa Shqipëria, nëpërmjet incentivave që ka dhe nëpërmjet strukturës së profesionistëve që i ofron një supermarketi, qofse do shkojë që të punojë atje. Dhe duhet menduar edhe pjesa që Kosova është një vend i vogël, shumë i vogël se Shqipëria. Patjetër, por ama ka një strategji shumë pozitive për mbështetjen e supermarketit. Fyrti për ta mbyllur, do doja në fakt të bëja edhe një pyetje të fundit. Kjo është mendimi yt personal, besoj sepse dua thjesht të pyes si e sheh supermarketin në vitet e ardhshme në tregun shqiptar. Aktualisht supermarketin e vogël, se ndalemi gjithmonë tek supermarketet e vogla. Atëherë aktualisht periudha le të themi afat mesëm nuk duket dhe aq pozitive, sepse tendenca është shumë e madhe për ikje ndaj Shqipërisë dhe kjo është një gjë që duhet kontrastuar sa më parë. Sepse është gjenerata e re e cila është ardhmja e një vendi. Qofse na ikin supermarketit që janë krijuesit kryesor të një ekonomie dhe krijuesit kryesor të një vlere të shtuar, për të ardhmen kush do e krijojë vlerën brenda ekonomisë? Do ngelin vetëm ato struktura të vjetra, të cilat operojnë prej shumë vitesh, gjenerojnë sasi financiare shumë të mëdha dhe do penalizohen supermarketit e rinj, të cilët mund sjellin një ide shumë më të mirë, shumë më inovative dhe shumë më të vlefshme dhe shumë më kosto më të përballueshme dhe do ikin jashtë Shqipërisë. Ky është problemi kryesor. Faleminderit shumë që ishit me mua për ndarë këtë bisedë në fakt për supermarketet e vogla dhe për supermarketit e rinj që në fakt shpresojmë që gjithmonë edhe më shumë të shtohen patyshim. Faleminderit edhe një herë. Kënaqësia ime.